dhe përse kundër emigrantëve? Pa dëshim, kjo situatë fatkeqe u shpërdorua nga element ekstrem, xenofobist, ekstremit të djathtë në Britani, të cilën në mënyrë nëpërmjet rrjeteve sociale dezinformuan padyshim opinionin publik, zesh në radhë parë duke thënë që ky ishte një azilkërkues i ardhur nga Ruanda dhe ishte domethënë një azilkërkues i cili kishte kryer vepra kaq të rënda, ai duhet të largoheshte nga Britania. Duke pasur se ky lëm në radhë parë nuk ishte ishte i rëndë, ai personi që ka kryer këtë vepër të rënd penale nuk është as azilkërkues dhe as nuk ishte musliman, kë u përdor si pretekst për këtë element të rrezikshëm kriminal dhe filluan demonstrata në qytetet të ndryshme të Britanisë. Këto nuk janë as protesta, këto nuk janë as organizime me qëllime politike, thjesht janë nga element ekstremist të rrezikshëm të influencuar nga Tony Robinson, një racist i njohur dhe i dënuar shumë herë nga gjykata britanike dhe nga një organizat padyshim kriminale xenofobiste, raciste, si ajo English Defense League, dhe më të ndirja për mbrojtjen e Anglisë. Por autori është shtetas britanik? Autori është shtetas britanik, është me origjinë nga Ruanda, po është lindur dhe është rritur në Britani, është 17 vjeç, nuk mund të emri nuk mund të bëhet publik për arsye ligjore, po kjo nuk e dyta nuk është as musliman, është i besimit kristian dhe të gjitha këto u përdorin si pretekst nga ekstremistë të djathtë britanik për vepra të tilla. Kuptoj, janë shfrytzuar nga grupet ekstremiste, por kanë gjetur një përhapje, le të themi, qoftë në pjesëmarrje, qoftë përhapje edhe në shumë qytete të Britanisë së Madhe, apo janë të izoluara në grupe të taktuara, domethënë. Fatkeqësisht këto protesta që kanë bazën tek një retorik dyvjeçare e pandalshme e qeverisë së mëparshme dhe disa eksponenteve të qeverisë së mëparshme që mbështeten në mënyrë të vazhdueshme një retorik anti-imigrante, anti-muslimane dhe kundër të huajve, dhe padyshim kjo është përdorur në mënyrë më spektakolare nga këta element kriminal që nuk kanë asgjë të bashkë as me protestat demokratike, as me protestat paqësore dhe as ka një kaos të vërtetë, përveç se kauza e tyre është largimi i të huajve nga Britania dhe një racë e pastër britanike, padyshim largimi i çdo personi që nuk është me origjinë të qartë britanike, nuk është me ngjyrë të bardhë dhe dhe me thënë thjesht janë thjesht organizata raciste dhe që të cilët cënoj të ndjelin panik dhe të kryen anarki, të kryen akte vandale dhe të kryen panik dhe frik në komunitetet etnike të ndryshme që jetojnë në planin. Pra, këto protesta duke marrë spuntën nga këngjare tashmë janë këthyër në trazira anti-emigracion, anti-emigrant? Këto trazira janë këthyër jo vetëm anti-emigracion dhe anti-emigrant, por anti-muslim, kundër musliman dhe kundër të gjitha komuniteteve etnike që jetojnë në Britani. Qeveria britanike, kryeministri Keir Starmer, i cili përballet me testin e parë që kur është zgjedhur kryeministri me 5 korrekte të këtij viti, ka marrë dhe ka adoptuar një tolerancë zero ndaj këtyre elementeve ekstremist, nuk kanë bën asnjë gjë me veprimet demokratike, me protestat demokratike, të nuk përkrahen nga qytetarët britanik, përkrahen veçanërisht nga eksement xenofob, fashist, element të cilë kërkojnë anarki dhe kërkojnë një Britani pa asnjë të huaj dhe kërkojnë largimin e çdo të huaj, e çdo ose ndalimin e çdo praktike fetare përshi edhe muslimanët në Britani ose mbylljen e xhamive dhe shumë institucioneve të kultit në Britani. Por që kanë shkaktuar shumë trazira, po jo zoti Hasani, ka patur dhe arrestime dhe dëme materiale. Ka pasur dëme absolutisht jashtëzakonshme materiale, deri mas ditën e sotshme janë arrestuar mbi 400 pjesëmarrës në këto veprime, aktivitete të paligjshme dhe kriminale të grupeve të ekstremit të djathtë, dhe qeveria do të veprojë me dorë të hekur dhe çdo person i cili kryen vepra të tilla të paligjshme, vepra të tilla kriminale, nuk padyshim që nuk do të
këtë mbështetjen e shtetit, mbështetjen e ligjit, e padyshim ligji dhe drejtësia do të veprojnë pamshirshëm dhe do kemi qeveria britanike, kryeministri dhe ministri i brendshme Ivet Cooper kanë anoncuar se do të ketë forca speciale të veçanta që do të angazhohen nga dita e sotme, sepse nesër priten mbi 30 protesta të anarkistëve dhe elementeve të ekstrem të djathtë britanik, të cilat leta kemi temë të qartë që duan thjesht largimin e çdo huaj në Britani dhe një Britani thjesht një rast të pastër britanike. Kur thonë elementë ekstremi të djathtë, keni fjalën për partitë politike? Po nuk janë parti politike, janë organizata paligjshme që veprojnë në mënyrë ilegale në Britani dhe padyshim Ministria e Brendshme britanike, qeveria britanike do të marrë çdo mas për gjetjen, identifikimin, dhënien pa drejtësisë dhe dënimin maksimal të këtyre elementeve ekstrem që po shkaktojnë të trazira praktikisht të papara ndonjëherë në Britani për nga